Një anije kineze po kryen kërkime në Oqeanin Indian për të gjetur gjurmët e avionit të linjës maleziane të zhdukur prej 8 marsit. Anija është në kërkim të zonës ku avionët kanë pikasur disa objekte të cilat besohet si përkasin mjetit fluturues. Operacioni po mbështetet edhe nga avion që po fluturoi në verilindje të zonës së mëparshme ku u zhvilluan kërkimet. Të premten, 5 avion kanë dalluar një sër objektesh me ngjyra të ndryshme në zonën e re, që ndodhet 1100 kilometra në verilindje të zonës së mëparshme. Një avion australian që u nis për të lokalizuar gjurmët pikasi 2 objekte gri në blu dhe 3 avion të tjerë konfirmuan zbulimin. Gjetja e mbetjeve të avionit do të ndihmonte ekspertët të gjenin më pas kutinë e zezë, e cila do të zgjidhte misterin e aksidentit. Kërkimet dhe lokalizimi i mbetjeve po vështirësohet për shkak të mungesës së të dhënave të reja nga satelitët, por edhe për shkak të turbulencave të forta që përshkojnë oqeanin. Operacioni ka nisur prej orësh dhe po favorizohet nga moti i mirë, por meteorologët kanë paralajmëruar se pasditja do të sjellë rreshje dhe erëra të forta.